në pinë prezren, tash me shetit, ta qa që ashtu, ata munden me sulmu ose shkapedit, asë një herë shteti nuk munden me garantu, do me thonë, jeta pa problem. Unë e jam sigur, kredi jam sigur. Lebre, po leje në fulë, pa nuk mundesh me fulë, kur unë jam të fulë. Jo, s'ka fund të ditës, gjdo dit, ti beso se o qashtu, ti mundesh me filozofu, po ti mundesh me filozofu, kur jeta reale është jeta reale. Ti tash, mere një mashkull edhe shetit në përpërgjën, që është mundesh me kajtë? A di se, sepse jemi gati, nuk jemi gati. Qyre Ermal, une, do më thonë, prej momenti, une kam përjetu shikanim prej LGBT, prej organizate LGBT plus Q. Kam provu me bo shikanim në rreti social. Une kam bo screenshot se cili mesajin cule une kam marë, tash une me publiku këto, ashtë, faqa zi. Do më thonë, ti tash je në Kosovë, kur një deputet, a din që shkam bo ata, cili janë të folë për drejtave, kur janë drejta more deputetve? Unë jam zgjedhur prej një komunitet cili praktikisht është punë. Se janë unë atje, me prezentu një, do më thonë, unë jam të prezentu njerë cili kanë votu për mu. Që shumë matematika tjeshtë. Për mu kanë votu njerë cili janë kunder. Që tash, jam në kuvend. Në kuvend, shka kam gjithë? Kam gjithë një liqë për familje cilë unë respektoj. Edhe tash kemi një kodi civil që është tërë, mund dësh me filozofu deri nese këto është realiteti. O filozofoni, dilni me statistika, dilni me kretë, mundeni me qënë të kretë. Këtu është demokracia, që është tu është. Po ti një atë përfaqësoni. Ti një brandi prej filimi, ti ke përdi kushtetutën me nga, veç me vëndët. Ja, mundës, deri une nuk e përfundoj, nuk mundës me fulë. Edhe e malë qyre, tash kemi një realitet. Kemi një liqë, që realitetin kemi një liqë, cili nasë jemi kundër. Edhe kemi kodi civil, pika 137.2. Këtu jemi kretë. O, une nuk e jabre kodi civil LGBT plus Q, a di nësa kodi civil sa është mirë të na. Edhe na prej filimit mos me qënë që shtu dead end, na kemi thënë, hekni këto, po në ligjive qantë, mundën ata me filozofu dheri njëse ligjë, a di në shkruja, a neni, dam, shkruja ligjën, kush voton, voton, kush nuk voton, ti në mundësh me bo presion. Nuk mundësh me bo presion. Na nuk kemi ligjë, na pse nuk keni qaqshbre, pse nuk keni qaqshme energjie madhë për ata komunitet tjertë. Cili aspak nuk kanë drejt, cili kanë drejt shumë ma pak se ata LGBT, shumë ma pak, shumë se nuk e dalë një herë, unë e kam bo ligjë, unë e kam bo ligjë. Për të gjitha komunitetet t'i skidalë, kur është keni drejta e votës me rasin e Emilia Regjepi, ti mundesh me folë, unë jam t'u bo ligjë, ti mundesh me filozofu, unë jam t'u bo puna konkrete. I besëm të drejtave dhe lirive të meliore. Unë e kam bo ligjë, unë në komisionin tem kam bo ligjën për brojtjen e fëmijëve, ligjën për brojtjen e grave, ti veç mundesh me filozofu. Edhe Ermal, ku jemi sot? Këtu jemi sot. Jemi, na mundem e me, këtu është, dhe më thanë, është mirë se në një shtetë kemi për edhe kundër, është regull.